Legenje dhe pik. Luiz Illy kapet keq me gazetarin. Luiz Illy është përplasur me gazetarin Mentor Kikia pasi ky fundit ka bërë një status ku nënçmoi këngëtarin dhe reality show-in televiziv Big Brother, ku Luizi mori pjesë dhe u shpall fitues. Gazetari Kikia përmes një shkrimi në Facebook kritikoi media se si e ballafaqojnë këngëtaren Aurela Gaçe me Luiz Illy, pasi, sipas tij, Big Brother është produkt televiziv pa asnjë vlerë duke përfshirë këtu dhe banorët që ka brenda. Ndërsa deklaratat e tij ju kundërpërgjigj Luizi duke i quajtur legend gazetarin. Ti e kokra e legendit o mentor, legendje dhe pik ka shkruar Luizi në Instagram. Më tutje e fituesi Big Brother VIP Albania kritikoi gazetarin se ishte pjesëmarrës dhe fituesi garave të rëndësishëm muzikore në Shqipëri dhe Europë. Ashtu edhe Luizi se tha në Big Brother hyri si dikush që ka arritur diçka ndryshe nga disa të tjerë që nuk e din se kush janë.